E përshëndetje për të gjithëve. Kjo video po shkon special për ata që kanë bën diplomat që kanë shkollën e mesme gjimnaz, pra dhe kanë pas dëshirë ta bëjnë njohjen e tyre në Gjermani dhe deri tash çdo kush u ka thonë nuk bën, unë sot po do t'ju tregoj se si bën. Dhe si mund të arrish edhe pse ke përfunduar gjimnazin e Kosovë, domohon dhe ke dëshirë ta bësh nostrifikimin apo njohjen e diplomës tënde në Gjermani. Se si do t'ju tregoj tash të kej. Është një procedurë, por është procedurë e lehtë, nuk është e zgjashme. Shkojnë pra kështu, një përshëndes dhe njëherë gjithë vendosën e motra nga Ummeti, Bajrami. Kjo video është pra është pak më interesant se si që njëftova, keni përfunduar në gjimnazin atje në Kosovë dhe gjdo herë ju ka thonë që nuk keni drejt apo ndonjë drejtim degë gjimnazit dhe ju ka thonë që nuk është e mundur të përkthehet diploma. Pra është e mundur, por si? Ju lutem mos pori ta shpërndoni këtë video, ne ta shohim të gjithë të cilët janë të interesuar, pra për me arritë drejtën juaj. Por a keni ditë që është mundësia për brenda 6 muajve, domethënë me ndru drejtimin shkollor në Kosovë, pa shku me përfundu do një kurs apo ndonjë diçka se shumë njerëz jo marrin parë njerëz, ju thonë hajde se një kurs është i vlefshëm, por ju siç e dini ndoshta që për me monjota e diplomë, nuk mjafton vetëm një kurs 3 muaj, 6 muaj. Do të më konën minimum 2 vjeçor, thujase. Dhe për me ardhit e kjo, ju duhet ta merrni diplomën, ndiftesat, t'i përgatitni dokumentacionin, pra dhe të shkoni në një shkollë profesionale. Dhe të thoni aty ta kërkoni me ndru drejtimin, pra. Drejtësi, drejtimin, nga gjimnaz me dojnë në drejtimin, për morën shëmëll, elektros. Nuk keni nevoj me shku tash me përfundu edhe 3 vite shkollë për atë punë, dhe unë tash ja kemi bo disa njerëzve, edhe prap ju njëftoj që unë nuk i bëj. Thjesht po të gëj që i kumë bo njerëzve të ofërm, njerëzve që i kumë një. Dhe unë atë mundësi e kumë pas se ju e dini dhe vetë që është koha e kufizuar këtu dhe për mja përfundu dokumentat më keni e shku shumë, keni kërku shumë, por është këgja e pamundur, por është mundësia. Do më honë si është mundësia dhe njëherë, mundësia është e merë diftesat, i merë diplomen e gjimnazit që e ki, shkon në një shkollë profesionale apo teknike që quët, që ko profesionin ndryshme në lamin e drejtimi, e ndërtimit, të elektros, edhe cilat mësë i harënë njëhen edhe këto që janë drejtimit ekonomike, si ndimës administrative, kësisënë njëhen në IHK Fosa në Nürnberg, ose njihën në Handwerkskammer. Po në Handwerkskammer njihën disa zanate që kanë të bëjnë me klimatizim, me ventilim, e kështu me radhë, ato nuk i bënë njohjen, nuk e kryin atë pun i hakaja, por e kryin Handwerkskammer. Unë e pra dhe njëherë e bona këtë video thjesht të njoftoj njerëzit që kanë dëshirë me orë në Gjermani dhe të bëjnë diplomën. Por, edhe njëherë si që thash, për që të vini deri të njohja, po ju rekomandoj që nga momenti që filloni këtë procedurë, për zonë, fillon atje me bon ndryshimin e drejtimit, ju sugjeroj që të heni edhe në një firmë në Kosovë, ta lajmëroni vetën atë, që një kosisht ju hecin kontributër, pasi që se di ko për juve që keni bon një ojen dhe ju ka kërku shtes pas një muaj apo dy që i keni dërzu, ju kanë kërku dokumentacion shtes, ku ju kanë kërku si është punën e kontributër, e dojmë thash një aktuale, ja kanë kërku një referencë nga firma në Kosovë që me vërtetu ata ke punu në atë drejtim edhe që ke përfundu shkollën. Edhe ja lypin një plan detalj, ai plani detalj është se çka ke punu në mënyrë detalje. Dhe marrëm shembull, ne që kemi kryt tash njerit ka qenë në punë administrative, o doshmi ja cek aty që personin e fjalë është përgjigjur në telefonata, është marrë me klient, ka bo këtë, ka përgadit, ka ndihmu me zonë inxhinierin, ka ndihmuën kontabilistin, dhe ka po që më honë buhaltën ka mojtë në letrat me një fjallë të firmës. Edhe dhe më honë këto ju vynë pa tjetër, për atë arsye, unë ju rekomendoj gjithë që momentin që të shkoni në shkollë, për të ndryshu, se kje punët që ju thash me shku në shkollë, kje nuk zgjatë shumë, maksimum dhe konë rrasë 6 mujve, se kje me shku vishë drejtim profesioni, ndryshim drejtimi për ndryshim, edhe shkon me drejtim të cilin është adekuat për Gjermani, dhe më honëm, edhe na drejtim e bënë një kontratë në Kosovë që e të punu të një firmë dhe i pagun kontributët, mirë është mi posë një 2-3 mujtë flota pas diplomimin. Edhe nuk ju një testi komptarë fare për të njohë diploma këto, dhe mënë se gjithë kush ju ka njohë të njerëzve që i njohëne, nuk e kam posë testin komptarë, e kam posë në shkollë. Unë tash mu i me qujtë edhe në pjallë, e ja këmë përfundu njerët që është
shoki vllau tim ka qenë në klasë me to dhe kanë qenë në gjimnaz. Edhe ja kam përfunduar pro nga gjimnazi e kam marrë tash drejtim tjetër. E kanë ndryshuar, domun procedura ka shku dikon rreth 6 muaj, belizia ka shku një 5 muaj. Maksimumi është, ko mundësi bili me gjithë kohën kur është si më në përfundime, kime shku në provime disa herë, ligjërata, pak praktik, po së që bjenë shumë, apë kuptojmë, por gjithë herë po flasë në një ligjore. Këto jënë këtë një ligjore që apë i flasën që mës me hum kohë këtë, me pagu kurse, me paguën zanate, gjajat se i shojnë dhe ka 100-200 euro në Kosovë dhe këputë njerës të blej asë edhe mas në rume nuk ju vinë asë gjithë. Këto që i përmenda janë shumë rëndësi, pasi që të aplikoni për njohje këto, dhe mund si që ju thashtë dhe njëherë, ju lypën qëto referenca qëto senë, pro edhe njëherë ju këshiloj gjithë dhe t'i kryni ato pro sa më shpejnë. Ndo është atë gjithë dhe kjo procedur për ju do këtë paket gjatë, kur përmeni 5-6 mujë. Por që kam thonë më herët, një pleshtë, një fjallë, një shqipë, qëto të na, biri rrugës gjatë me do pak me e shkurë, që edhe kështu t'i të e pravu fatin, e prava fatin, por baki shkon 3-4 mujë, ndoshta apo 5 apo 6 dhe nuk të vjen e rolla me për një termin. E kështu që një sugjeroj ma mirë që shkoni kësaj rrugë, pse është ma mirë, pra ata që jenë të martur, edhe pse e ki moshën ma të lartë, dhe mund nuk është në farë problemi, përveç në që se kalon moshën 27 vjeqare, ndo këtë kështu, është pastaja 28, është procedur ke tjetër, por edhe ato ki mundësi të edhe në të moshki drejt me ndryshu, por pastaj paga do tjetë të më e lartë. Unë edhe të është që atimi e thonë dhe një sem, për të orderi këtu, se këtu tani misit njëhet diploma, pse është ma mirë, me këtë drejtë, këtë farë forme si që përjo sugjeroj unë, është ma mirë se një diploma ki mundësi me bo bashkim familial ma letë, nuk i duhet shoqës testi, ani, edhe do më honën për me orderi të njohja e plotë, se edhe veç me kry, e mi dërzu pa asë një dit atje kontribute se në gjas ati ki 99.9% me morë Tailwise, do më në që është pjesërisht, njohjet pjesërisht me apo gjysëm njohjet, edhe është ma mirë pas, se me morë njohjet plot, po edhe me gjysë njohjet prap, nuk këshyre tregu moje Evropës, tregu Evropian, apo tregu Gjerman, por shikohet bezon me ke gjithë një ofertë punë konkrete, si që është, me morëm shumëll e eklerum cëmë beshëftigum, a jetë shuat nga Bundesagentur für Arbeit, Make it to Germany dhe Ministria Punëve të Mbrendshme këtu në Gjermani. Është një farë formulore që shkarkohet në internet, por ato e dim firmat më së miri këtu, edhe ajo firmë që ta jep mundësie me të bo kontratën e me të punësu këtu, do të me të bo dhe atë, kontratën me atë dyja, pas ta e lënë terminin edhe vjen shumë shpejt këtu. Ka zgjidhje pra dhe ju që e keni kry gjimnazin. Për atë arsiju në mora gjithë këtë mund dhe bëra këtë video, t'ju sqaroj, t'ju kallëzoj që është një mundësi dhe ju që keni kry gjimnazin, une më ka ro me shumë njerëz me ona, të këtë taksiro, bëj shumë keshëm dëshirë këtu e me kry gjimnazin edhe t'ashtë të më hymë punë asgjë. Por, mos u dëshpëroni se hymë punë, shkone bë një ndryshim, nuk bje me pagu atje shumë, është bost regla për shkollës, s'ki me pagu një vetë shkollor shtes, a i vetë është për atë ndryshimin, por a i viti quët vetë, por ju se që dini nuk e rogë komplet një vetë, kur t'jesht si me provime me korespondent që i thujnë, shkon me një afat pak ma shpejt si jënë provime që quën në ministri, edhe është një mundësia pro shumë e lejtë. Kështu që unë ju falenderoj edhe njëherë gjithve, edhe keni shku pra edhe për Aufenthalt Titel 19C, une do t'ju njëftoj edhe për ato, shumë domon do t'ju njëftoj këtë si qka është, qfar drejta keni, por sot dhe poshtë arsëshme pra t'ju njëftoj masë shumë të lidhje me shkollimin pra që të cilën e keni kry në Kosovë, drejtimin gjimnaz dhe si të arrini deri të njohja e asti i zanati, po në qëfar rrugë pra ju njëftova ma herët. Unë ju falenderoj gjithë, e falenderit shumë dhe falenderit shumë që mi keni shpërndo video dhe jeni të më shiku aq masivisht dhe mos harroni që do të mundona çdo herë t'ju tregoj sa më sakt edhe çdo herë llogaritë se çka llogaritni çdo informacion që ju ajo. Është domthonë bazuar në 99% të rasteve. Nuk është bazuar në një rast çka ka ndodhur dikon, edhe tash më hon keq ashtu shkon ju. Mos ligjit dhe në 99% të rasteve se çka ka ndodhur. Kurse kjo diploma është 100% kështu është e mundur. Ju faleminderit, pra, me respekt me ditë.